Universitetet në Shqipëri po ndjen vit pas viti një rrudhje të studentëve, krahas problemeve që janë krijuar nga lëvizjet demografike e largimi të rinjve për studime jashtë vendit, është një tjetër faktor. Jonian Sheus apo përfundoi gjimnazin në Gjirokastër me rezultate shumë të mira dhe thotë se do të studiojë në Universitet në Janinës, në degnere për aplikimet e biologjisë dhe teknologjisë. Jonian i thotë se zgjodhi të studiojë jashtë vendit, pasi në Shqipëri universitetet sjellin pak rrisi. Konkurenca nuk mungon, sepse ka vërtet shumë nxënës të mirë dhe të përkushtuar në Shqipëri, por mungon orientimi dhe mungon rrisia. Në Shqipëri nuk po ofrohen degë të reja më. Do me thënë, Shqipëria ka ngecur tek administrimi i biznesit, ka ngecur tek degët që nuk prodhojnë. Neve na duhen degë që ne të prodhojmë, na duhen degë të reja, interesante, që të qojmë për para. Nuk është e lehtë për familje të përballojnë kostot e studimit jashtë vendit, thot Matej Jonjani, por edhe për vetë studentët sfidat janë jo të vogla. Nuk mendoj se do ta gjejmë veten më mirë jashtë, sepse do përballohemi me dy herë më shumë vështirësi. Por është një mundësi më e mirë për të gjetur veten në disa aspekte, sepse janë shkollat jashtë përbëjnë një mundësi më të mirë, sepse ofrojnë një gam më të gjerë zgjedhjesh. Ndërsa Klodian Gjeça thot se studion në Universitetin e Gjirokastrës për matematikë informatike, pasi nuk ishte mundësi financiare të studion të jashtë vendit. Por Klodiani mendon se shumë student që largohen ndikohen edhe nga njëri tjetri apo familjet e tyre. Se s'kish ka mundësi të shkoja jashtë. Pse shumë dëri mendon ti që duan të studion jashtë Shqipërisë? Po, në base nga që këta kushte më të mira. Kushte më të mira studimi. Edhe Fjola Kore, një tjetër nxënëse me rezultate shumë të mira, thotë se studentët e ndikojnë njëri tjetrin, por arsyet sidomos janë të lidhura me tregun e punësimit, që jashtë është më premtues dhe me cilësinë e universiteteve jashtë vendit. Edhe ndikojnë njëri tjetrin, sigurisht që ndikojmë njëri tjetrin, edhe unë vetë kur shikoj shokët apo shoqet e mia që largojnë jashtë vendit, mendoj që pse nuk e bëra edhe unë këtë zgjedhje ose ndoshta do të ishte më mirë të bëja edhe unë kështu. Frika më e madhe e studentëve sot mendoj është që pas përfundimit të arsimit të lartë nuk do mund të përshtaten dot në tregun e punës. Por gjithashtu është edhe frika që nuk do mund ta gjejnë dot veten në arsimin e lartë, që do ndjehen të trysnuar, ndoshta më të stresuar se sa jashtë shtetit, që nuk do marrin atë cilësi arsimi që mund të marrin në një vend të Bashkimit Evropian apo edhe më larg. Fiona ka vendosur që studimet fillimisht të kryej në Shqipëri dhe më pas të mendoj për studimet jashtë vendit. Për sa i përket kostos për familjen është më ulët, plus që kisha pak frikën sepse nuk kisha asnjë mbështetje familjare ndonjë të afërm jashtë shtetit, nuk e dija si funksiononte sistemi andaj aplikova edhe për në Greqi. Megjithatë nuk ndihesha e sigurt dhe vendosa që më mirë studimet fillimisht i krye këtu dhe pastaj të shikoj më vonë për ndonjë mundësi për jashtë. Rektori i Universitetit Qerem Çapej të Gjirokastrës Bektash Mema thot për Zërin e Amerikës se çështjet e emigrimit të rinjve duhet të shihen me përparësi për të gjetur mënyra që Shqipëria t'u ofrojë atyre të ardhmen. Kjo po çon në fenomenin e shpopullimit jo vetëm të zonave rurale, por edhe të qendrave urbane dhe kjo situatë se ky shpopullim ndihet natyrisht edhe tek arsimi para universitar dhe tek ai universitar. Prurjet në këtë nivellet arsimit janë gjithnjë edhe më të ulta, prandaj unë do të thosha që në këtë situatë duhet të realizohet një analizë e thelluar, duhet merret çështja e emigracionit në mënyrë të drejtë për drejtë. Ndërsa pedagogu Panajot Barka thot se rallimi i popullsisë sjell një numër të pakët nxënësish në përshkolla, i cili ndikon drejt për drejt sistemin arsimor. Nuk ka thjesht një lëvizje demografike, por ka një rallim demografik në Gjirokastër dhe në rajonin më të gjerë të Gjirokastrës. Kuptohet dhe ky është një ndikim i drejtë për së drejtë dhe më i rëndësishëm në arsim, pavarësisht se sa kuptohet kjo gjë, për arsye se kemi rallimin e shkollave, do të thënë e nxënësve të popullatës nga fshatrat dhe kjo do të thotë të kemi një numër shumë të pakt nxënësish në përshkolla dhe numri i pakt nxënësve nuk lejon një zhvillim arsimor të mirëfillt, të mirëqen, cilësor dhe produktiv, për arsye se mungon hapi i domosdoshëm, parimi i domosdoshëm, konkurenca midis nxënësve dhe mungesa e aktivitetit në shkollë. Kjo gjë reflektohet edhe në shkollat e mesme, reflektohet akoma më shumë edhe në universitet, për arsye se ndërtimi i universiteteve në Shqipëri ishte i tillë që të mund të përfaqësonte rajonet kryesisht.
Niveli i arsimit në Shqipëri ka shënuar rënje, thot Matej Zoti Barka, dhe të rinjtë largohen për të studiuar, por dhe për të përdorur kartën e hyrjes në universitete si një mundësi të emigrimit. Analistët vendorë vlerësojnë se pasojat e emigrimit masiv, sidomos të rinjve, ndije në shumë zonat të vendit, të cilat tashmë janë braktisur, me gjithse kanë potenciale të mëdha natyrore apo ekonomike. Për Zërin Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.